Një revolucion i katërt është duke ndodhur në qenien njerëzore dhe ne jemi duke i jetuar atë. Për këtë do të flas në këtë video, le të shikojmë se çfarë kanë qenë tre revolucionet e para. Mirë pra atëherë, përpara se të nisim të flasim për revolucionin e ri që në të cilin po jetojmë, duhet të kuptojmë mirë çfarë revolucione është kanë ndodhur dhe si ka evoluar kjo botë. Tani kjo është një temë shumë komplekse dhe unë nuk dua t'i hyj debateve fetare, nuk dua t'i hyj debateve shkencore, dua vetëm t'ju përmend me pak informacion disa detaje që tregojnë një lloj evolucioni të Homo sapiensit dhe revolucionet konkrete. Tani këto data mund të jenë të sakta, mund të kenë nevojë për diskutim, nuk ka rëndësi. Nëse është ndryshe 1 milion vjet, 100 mijë vjet, 1000 vjet, është tjetër histori. Ajo që unë dua t'ju tregoj është se si ne kemi evoluar dhe çfarë revolucione kemi pasur deri tani, që të kuptoni revolucionin që po jetojmë, në të cilin do të flas pjesën tjetër. Ajo që dihet është që 3.7 miliard vjet më përpara daton gjallësia e parë që neve njohim që ka jetuar në tokë, në këtë planet. Kjo është data që parimisht mendohet që ka nisur të ketë për herë të parë gjallësia në planetin tonë tokë. Që nga ai moment ka nisur shumë evolucione, gjallësat janë bërë më shumë qelizore, ka nisur të evoluojnë nga deti, ka nisur të dalin në tokë e tjera dhe gjatë kësaj periudhe ka pasur shumë ulje, ngritje, ndryshime të ndryshme dhe mendohet që kanë qenë 5 zhdukje në masë gjatë kësaj periudhe. Zhdukja e fundit në masë që edhe ta kuptoni janë dinosaurët, të cilët kanë ndodhur 65 milion vjet para dhe sipas biologëve dhe arkeologëve është gjetur një asteroid i cili ka shkatruar thuajse 70% të gjithë gjallësave që ekzistonin në tokë në atë periudhë. Tani këto janë pjesë evolucionit që nuk na intereson. Ajo që na intereson ne është që humanoidët e parë, ata të ngjashmit me ne, kanë ekzistuar dhe janë zbuluar përpara 5.8 milion vjetëve në këtë planet. Ajo që është e rëndësishme, humanoidët e parë, të cilët janë edhe halka e fundit e këtij zinxhiri, të këtij evolucioni nga 3.7 miliard vjet përpara, i zbulohen 5.8 milion vjet përpara. Dhe gjatë kësaj periudhe ka pasur shumë humanoid të ndryshëm, Homo erectus, Homo sapiens, Homo neanderthalus, dhe Homo sapiensi, ky që ne jemi, ta unë jam një Homo sapiens për shembull, ky është gjetur i pari 300 mijë vjet përpara. Tani deri në këtë moment ka qenë biologji, sepse historia nisën kur njerëzit nisën të flasin, nisën të Homo sapiensi nisën të krijojë histori, tempujt e veta, besimet e veta, qytetërimet e veta, lekët, paratë e veta. Në këtë moment nis edhe revolucioni dhe historia jonë. 70.000 vjet përpara, nga 300.000 vjet përpara deri në 70.000 vjet përpara ka ndodhur diçka që quhet revolucioni konjektiv, po unë nuk e kuptoj shumë mirë në detaje, po ajo që ka ndodhur është që mori një super fuqi Homo sapiensi, sepse kuptoi mënyrën se si ndërvepronte me njëri tjetrin dhe pothuajse të gjithë humanoidët e tjerë në këtë periudhë janë zhdukur, sepse Homo sapiensi në habitatet e veta nisi të dominoj. Me këtë fuqin, me këtë revolucionin konjektiv, nisi të ndodh ajo që asnjë humanoid tjetër nuk mundi ta konkuroj. Ajo që ka ndodhur revolucioni i pari i vërtet, sepse ajo është datat reale që kemi dhe konkrete dhe shumë të sigurta që janë të vërteta, ka ndodhur 10.000 vjet përpara. Dhe ky është revolucioni bujqësor ose revolucioni agrar. Në 10.000 vjet përpara ajo që ka ndodhur është që Homo sapiensi, njerëzit, ne, pra sarrëzit tanë, stërgjyshit tanë, kuptuan se si mundet të mbillnin grurin, mbillnin misrin, mbillnin gjërat dhe kjo i bëri që të ndryshonin totalisht mënyrën e jetesës. Prandaj quhet revolucion sepse këta nga njerëz që ecin nga dega në degë, nga pema në pemë, nga zona në zonë, nisën u bën njerëz të cilët jetonin në një vend fiks dhe këtu nisën qytetërimet e para, fshatrat e para, nisi mënyra se si ne jetojmë aktualisht me fshatra, me qytete, me një shtëpi fikse, sepse para 10.000 vjetësh nuk ka ekzistuar një gjë e tillë. Njerëzit nuk kishin një vend fiks që jetonin. Ky është revolucioni i parë i vërtetë që ne dimë. Revolucioni i dytë ka ndodhur 500 vjet përpara dhe është revolucioni shkencor. Tani, nëse merret revolucioni konjektiv, ky bie i tretë, po unë e quaj të dytin sepse ky është e sigurt që kemi data. Në këtë moment ka nisur njerëzit shpikën naftën, elektricitetin, motorin me avull, motorin me naftë, energji të ndryshme, mikroskopin, teleskopin, nisën të kuptojnë ligjet e fizikës, ligjet e Newtonit, ligjet e gravitetit, ligjet e shpejtësisë së dritës, ligjet e ndërveprimit të objekteve. Dhe kjo e ndryshoi totalisht jetën e njerëzve sërish, sepse ndërkohë që më përpara ishin vetëm me bujqësi, prisnin perëndimin e diellit, lindjen e diellit për gjithë ciklet e jetës, nisi elektriciteti, nisi makina, nisi avioni, nisin të gjitha gjërat që e ndryshuan totalisht sërish jetën. Por kjo nuk ishte asgjë
për para revolucionit që pëndodh tani. Pra si shpat, tre revolucionet ka ndodhë një kohore shumë të gjërë. Dhe sa vjen, se cili revolucion e shkurton kohën që pëndodhë. Dhe ky revolucioni pëndodhë gjatë brezit tonë, pëndodhë gjatë jetës tonë. Dhe kjo është gjëja më fenomenale në këtë lloj revolucioni, pra ne duhet kemi shumë kujdes, sepse për herë të parë një qenie si e jona po përballet me një revolucion brenda një brezi, gjë që nuk ka ndodhur përpara dhe gjë që është shumë e vështirë për trurin tonë i cili nuk ka evoluar për këtë gjë. Ky revolucion i katërt ka nisur të ndodhë pikërisht mbas revolucionit shkencor, kur njerëzit nisën të përdorin këto teknologjitë sofistikuara dhe në një moment caktuar doli interneti. Të dyja këto u bashkuan me njëra tjetër. Në atë që quhet deri diku Internet of Things, por nuk është vetëm ajo. Është çdo informacion që ne kemi tani, është i lidhur shumë thellë me teknologjinë dhe internetin. Dhe çfarë bën kjo? Kjo krijon një vegël jashtëzakonisht të fuqishme për natyrën njerëzore, që e bën të mund të përmirësohet dhe të evolojë me një ritëm që nuk ka ekzistuar më përpara. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që shumë kamera si puna e kësaj që unë po flas tani, janë të lidhura me njëra tjetrën live dhe mbase është një inteligjencë artificiale ose një robot i cili po skanon fytyrën e secilit prej njerëzve që janë prapë në një kompjuter tjetër ku ka memorizuar të gjitha fytyrat e njerëzve dhe nxjerrin në moment live se ku janë njerëz të caktuar që po ecin ose po bëjnë diçka. Kjo po ndodh tani në Kinë dhe në shumë vende të tjera ose institucione të tjera janë duke e përdorur në forma nga më të ndryshme, por është vetëm fillimi, imagjinoni do se çfarë mund të ndodhë në të ardhmen dhe nuk është vetëm çështja e kamerave, është çështja e telefonave, smartphoneve. Google i parashikon ka trafik apo jo vetëm nga përdorimi i smartphoneve dhe shpejtësia që ata po ecin në një moment caktuar. Në momentin kur janë duke ndaluar në një zonë caktuar, Google i thotë që shko se ke trafik në këtë moment dhe kjo ndodh në të gjithë rrugët e rruzullit toksor në mënyrë të njëtrajtshme. Pra, të tilla gjëra janë të jashtëzakonshme duke menduar natyrën e evolucionit të kësaj qenie njerëzore që është Homo sapiens. Ne kemi evoluar për mijëra vjet për të përshtatur nga jetesa në pemë, edhe duke ecur nëpër fusha të ndryshme dhe për të gjetur ushqim, tek shëndrimi i një qytet, tek përdorimi i shkencës, si karburantit e gjërave tjera, tani jemi në revolucionin e radhës. Dhe çfarë do ndodh? Tani ty janë gjërat më specifike që ne duhet të kemi parasysh, përpara se të nisim të mendojmë se si mund ta menaxhojmë. E para është që institucionet si ne i njohim tani do shkërmoqen dhe do rindërtohen ose do ndalë diçka tjetër para. Çfarë do të thotë me këtë? Për shembull, universitetet që kanë një monopol në edukim tani ose shkollat që kanë një monopol në edukim nuk do të jenë më dhe aq relevante nëse ato nuk përshtaten shpejt. Dhe duke ditur që janë institucione me shumë njerëz që do të marrin vendime, do të grumbullohen, ajo nuk do ndodh kaq shpejt sa po ndodh revolucioni që ne po jetojmë. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që sot njerëzit mund të edukohen nëpërmjet një videoje në YouTube, mund të edukohen nga një pedagog shumë i mirë, i cili jep një leksion shumë specifik për një fushë shumë specifike dhe mund të nisin të mendojnë për shumë edukime të ndryshme që deri tani janë thyese të pamundur. Për shembull, menaxhimi i rrjeteve sociale është një fushë që ka thyese çdo kompani e kërkon një pozicion të tillë, por nuk ka një shkollë dhe nuk do të ketë sepse rrjetet sociale, algoritmi i tyre evoluon aq shpejt sa është e pamundur të ndërtohet një universitet për këtë gjë. Sigurisht universitetet më të mira në botë kanë futur tashmë në kurrikulumin e tyre këtë degë, por sërish nuk mund të kapin ritmin e një youtuberi apo një influenceri në rrjetet sociale apo një personi kompetent në rrjetet sociale që del me njëherë dhe thotë, ej, shko, se gjeta një feature shumë të mirë që mund ta bëj shumë mirë punën për ju. Në këtë moment ne mësojmë dhe edukohemi në një mënyrë krijimi individuale. E njëjta gjë është me shtetet. Nëse deri tani shteti ka pasur monopolin e shumë gjërave, tani nuk është më ashtu. Pse? Sepse individi po merr fuqi, individi ka media në dorën e vet, siç kam unë YouTube-in tim tani, edhe shumë të tjerë rrjete të tyre sociale shumë të forta, ashtu ka dhe çdo individ mundësinë të ketë në këto momente. Pra ai mund të marrë kontroll dhe mund të nisë
të influencoj gjërat rreth rrotull vet në një mënyrë që më përpara e ka bërë vetëm një shtet. Dhe këto instrukcione, e njëta gjë mund të vlej me paranë elektronike ose paranë e printuar që ka qenë banka qendrore dhe tani po dalin bitcoina edhe gjërat e tjera të ngjashme, këto instrukcione që kanë pasur dominimin për mijëra vjet në njerëzit, në Homo sapiens, do të nisin të bjerë fuqia. Dhe çfarë do ndodhë, individi do të ngrihet fuqia, sepse individi i ka të gjitha në dorë, ka paranë elektronike ose bitcoinin që mund të ta bëj në gjithë rruzullin pa ndonjë taksim ose pa ndonjë gjë që futet në lojë shteti, ka mundësin të hap një certifikat rezidencë në një shtet që s'ka taksa dhe të evitoj shtetin e vetë që do të taksoj, ka mundësin të bëj shumë gjëra vetë. Ndërkohë përpara nuk e ka pasur këtë mundësi. Ky është ndryshimi i parë, dhe ndryshimi i dytë është që tani për herë të parë Homo sapiens, njerëzimi, ka mundësinë të tejkalojë limitet e veta biologjike. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ne tani nëpërmjet kësaj teknologjie kemi mundësinë të vëmë një krah metalik i cili është shumë i fortë se krahu natyral. Kjo tani po ndodh me njerëz që nuk kanë krah. Po pse mos ndodh më vonë me një krah shumë të fuqishëm, apo me krijimin e një këmbë shumë të shpejtë, apo zemër shumë të fortë, apo tru shumë të mirë. Për shembull, Neuralink tani është duke bërë dhe duke nxjerrë në treg implante, çipe në tru, siç thonë ata njerëzit e konspiracioneve që duan të na kontrollojnë. Po është thjesht teknologji që ne do nisim ta përdorim, implante në tru, të cilat fuqizojnë ose përmirësojnë pjesë të ndryshme të trurit. Kjo hap një rrugë krejt të re për njerëzimin, sepse ne mund të nisim të fusim aftësi më të mira shikimi, ne mund të nisim të fusim aftësi më të mira kujtese, ne mund të nisim të fusim një gjuhë të re, një software për gjuhën e re direkt në tru. Edhe gjëra të tjera si kjo. Por ka dhe më tej, teknologjia e Crossberry Technology është totalisht revolucionare dhe jep fuqi sërish të individit të bëj shumë me natyrën njerëzore. Kjo teknologji jep mundësi njerëzve që nëpërmjet laboratorëve të bëra vetë në natyrën, në shtëpinë e vetë njerëzve dhe me pajisje të blera në internet, mundet të modifikoj ADN e gjithçkaje. Pra ne sot nëpërmjet një laboratori në shtëpi mund të modifikojmë ADN-n tonë, mund të modifikojmë ADN-n e qenit tonë, mund të modifikojmë në përbërjen biologjike të vetë çdo gjallëse. Aktualisht është një luftë e madhe që po bëhet midis etikës edhe se sa duhet ta lejojmë këtë teknologji, por kjo tashmë është zbuluar dhe është e pashmangshme që të ndryshojë gjithçka. Dhe tjetra është inteligjenca artificiale. Akoma inteligjenca artificiale po thyen çdo tabu që ne kemi pasur nëpërpara, nuk mundet të mundet shajistimi i mirë, u mund të dhe mund të mundet gjatë gjithë kohës në çdo moment. Nuk mundet të bëhet muzikë nga inteligjenca artificiale, është bërë. Nuk mundet të bëhet pikturë, është bërë. Pra, aktualisht, po thuj se çdo limit e ka kaluar inteligjenca artificiale. Ajo që po pritet të ndodhë, që nuk dihet akoma ku ndodhë, është general intelligence, se kur do të ndodhë. Dhe kjo do të thotë që është një inteligjencë shumë më e madhe dhe më sofistikuar se e njeriu. Unë nuk jam nga ata njerëz që besoj në një botë ku robotët do na kontrollojnë, unë jam nga ata që mendojnë që bota do të sjellë disa ndryshime radikale. Dhe ndryshimi radikal që unë mendoj do të jetë është që ne nuk do të merremi më me mbijetesë. Pra sigurimi i ushqimit dhe nevojave bazike të një Homo sapiens i kaq të pasofistikuar sa që jemi neve, do të jetë shumë e lehtë nëpërmjet këtyre zhvillimeve teknologjike, nëpërmjet inteligjencës artificiale, nëpërmjet veglave të sofistikuara që ne po ndërtojmë nëpërmjet internetit. Sepse ushqimi jon është shumë i lehtë për të realizuar. Aktualisht duket si e çuditshme kjo gjë e thën, por fakti është që është realitet, sepse ne duam shumë gjëra bazike për të mbijetuar. Ndërkohë këto gjërat janë shumë herë më të lehta të ndërtohen nëpërmjet një inteligjence artificiale, nëpërmjet robotikës dhe shumë teknologjive që tashmë janë aktive, thjesht akoma nuk kanë marrë zbatim të gjërë dhe thjesht akoma kostoja atyre nuk është ulur aq sa të bëhet e përballueshme nga të gjithë. Por kjo do të ndodhë, është e pashmangshme që do të ndodhë dhe kjo nevoja bazike do të ikë. Tani si mund ta menaxhojmë jetën në këtë
ambient. Janë disa gjëra që ne duhet të kuptojmë shumë mirë. E para, duhet të kuptojmë që ne duhet të marrim në kontrol dhe mendjen tonë, jetën tonë. Sepse në qofë se nuk e marrim në kontrol, në këtë botë kaq të sofistikuar teknologjike, dikush tjetër do ta marrë shumë lehtësisht. Por ne duhet ta marrim kontrol që do të thotë të rrim të mendojmë për veten tonë, me veten tonë, të reflektojmë më shumë, të qartësojmë më shumë objektivat tona, të përcaktojmë se çfarë informacioni dëgjojmë, sepse sot mund të dëgjojmë të gjitha llojet e informacioneve. Por ne duhet ta përcaktojmë shumë qartësisht se çfarë informacioni ne do të themi. Dhe këto gjëra nuk janë të lehta për të bërë, por janë të mundshme. Ajo që shikoj unë nga njerëzit është që kanë haruar të rinë veten, kanë haruar të reflektojnë, kanë haruar të qartësojnë veten e tyre në 30 vjet, në 50 vjet. Dhe kjo gjë duhet bërë, pavarësisht se sa shumë do evoluoj, duhet të bëhet, sepse prapë i ne jemi ata që do e kemi në kontrol. Njerëzit janë ata që do e kemi në kontrol, edhe në qoftë se vjen një inteligjencë artificiale, prapë do jetë në përdorim të njerëzve dhe njerëzit janë ato që duhet të dim se si të menaxhojmë, por para se të menaxhojmë të tjerët, ne duhet të menaxhojmë vetë. Dhe tjetra që ne duhet të bëjmë është që duhet të dalim nga zona jonë e rehatisë dhe duhet të nisim të mendojmë për evolim të vazhdueshëm. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ne duhet të nisim të mësojmë çdo ditë gjëra të reja. Nëse ne nuk mësojmë, nëse ne ndalojmë të mësuarim, nëse ne ndalojmë të menduarim dhe të përpunuarim informacione të reja apo parë situata të reja, atëherë do të jetë shumë e vështirë që ne të mbajmë ritmin e ndryshimeve dhe shumë shpejt do të bëhemi të pablefshëm për shoqërinë, do të bëhemi të pablefshëm për të qenë, për të patur një rol të rëndësishëm në shoqërinë tonë, sepse shumë të tjerë po e bëjnë. Sigurisht nuk janë shumicë këta që po e bëjnë, janë pakicë, por prandaj edhe shumica e pasurisë po përqendrohet në një pakicë të vogël, sepse janë pak ata njerëz që po përpiqen të mësojnë për ditë, që po përpiqen të evoluojnë për ditë, që po përpiqen të përshtaten me teknologjitë e reja për ditë. Dhe kjo është e qartë që nuk po ndodh sa duhet, sidomos në Shqipëri, ku njerëzit kanë ngel akoma me mentalitetet e vjetra, ku njerëzit akoma mendojnë se si të bëjnë lek në mënyrën e vjetër, ku njerëzit akoma kanë një varësi të tmerrshme ndaj shkollës, ku njerëzit akoma mendojnë se shteti do i zgjidhë gjërat. Sot, në 2022-shin, kur praktikisht shteti është i pafuqishëm, me rendiment shumë të dobët në të gjitha situatat dhe në të gjitha shtetet në botë, nuk është vetëm në Shqipëri, por ne kemi një pritshmëri shumë të lartë ndaj shtetit. Unë isha në Suedi, javën e kaluar, dhe sigurisht aty shteti ka bërë një punë të jashtëzakonshme, por po të shikoni historinë e Suedisë, ka qenë kapitalizmi i përshtatur herët, pra ka qenë disa individ të cilët e kanë bërë Suedinë, dhe ata individ kanë marrë pasuri të jashtëzakonshme, por shumica e të tjerëve nuk duan t'ia dinë, sepse kanë ditur si ta ndajnë në një mënyrë të tillë që të mos bëhen gishti i të tjerëve. Por ka ndodhur njëta gjë si në Amerikë, ka ndodhur edhe njëta gjë si në çdo shtet tjetër të botës. Janë disa individ që po marrin fuqi të jashtëzakonshme dhe këta individ nuk po rinë në vend, por po evoluojnë çdo ditë, po evoluojnë çdo javë dhe këtë është ajo që ju duhet të bëni. Duhet të nisni të përshtateni me këtë realitet të ri dhe e vetmja mënyrë është duke parë të videon tjetër që kam thënë për zonën e rehatisë, sepse nëse vini në rehati, atëherë do të jetë shumë e vështirë të dilni nga ajo rehati. Kjo është ajo që mendoj për revolucionin e ri në Shqipëri unë dhe nëse ti ke një koment tjetër, mos hezito ta vesh poshtë, bashkë do të shihemi videon e radhës.